Platforma aktivisti i Partisë Socialiste dhe detyrimi i administratës për të bërë pjesë e kësaj platforme në kuadër të zgjedhjeve të 14 majit është ngritur me shqetësim nga Komisioni Rregullator pranë Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve. Antarja e këtij komisioni Helga Vukaj ka kërkuar nga KQZ që të marrë masat e menjëhershme për hetimin dhe ndaljen e çdo aktiviteti të ndaluar zgjedhor, por përfaqësuesi i KQZ-s ka habitur me deklaratën e tij duke pohuar se nuk ka asdieni për aktivistin. Aktivisti e ka emrin këtë herë. Ngre me shqetësim të madh, po e trajtojnë rastin deri në kufijtë e krimit zgjedhor. Do doja të dini, të dija se ç'kemi bërë ne si administrat. E dim shumë mirë ndikimin e një fenomeni paralel siç ishte patronazhimi dhe sa vlerë po marrin aktet tona në lidhje me parandalimin apo garantimin e proceseve zgjedhore. Me sa di unë nuk jam shumë informuar për këtë aktivistin, është e parë që dëgjoj. Nuk kemi pas tek faqet e KQZ-s që bëjnë raportime denoncimet raste të tilla, kështu që mendoj që KQZ-ja investohet vetëm pasi ka një denoncim. KQZ-ja nuk e ka vetëm në atë rast incentivimin e saj, sepse detyron neni 12.1. To janë veprimtari të ndaluar edhe shumë kushi që merret me fushën zgjedhore. Po etiketon thash në kufit e krimit zgjedhor se... Por jo vetëm aktivisti, Vukaj ka kërkuar nga KQZ që të monitorojë dhe të marrë masat për ndalimin dhe gjobitin e zyrtarëve që po bëjnë fushat me fondet shtetërore, duke sjellë në vëmendje se si kryebashkiake e Durrësit Emiriana Sako po keq përdor fondet e tërmetit. Bashkia Durrës për shkakun është rasti më i freskët që është po shpërndan kompensimet e tashtu quajtur turist tërmet në vitin 2023. Strukturat e tjera institucionale të cilët porisin në mënyrë galopante, çfarësisht apo çfarë informacioni mund të marrin prej kësaj drejtorie. Për këto aktivitete të palishme, antarja e këtij komisioni Helga Vukaj ka bërë thirrje edhe organizatave partnere si OSBE apo edhe nga partnerët ndërkombëtar që të monitorojnë dhe të reagojnë për keqpërdorimin e fondeve publike për interesa elektorale.